Animacioni shqiptar është pak i njohur për publikun. Megjithatë, magjia e filmave imagjinativ të bërë me argjil, vizatim dhe prerje rikthehet për shfaqje të veçanta për publikun, duke nxjerrë në pa dhe punën e artistëve të talentuar dhe ndrimtar. Programi kinematografisë së viteve 90 i arkivit qendror të filmit vjen duke i dedikuar një mbrëmje shumë të veçantë kontributit të jashtëzakonshëm të regjisorëve të filmave të animuar. Stefan Taçi, Rikard Nova, Artur Dauti, Ergys Faja, Artan Marku e të tjerë janë disa prej autorëve të këtyre filmave që sot i shohim me nostalgji. Publiku ishte i habitur edhe nga cilësia, por edhe nga që u kishte parë. Edhe më vjen mirë për këtë fakt, sepse vetë publiku thot pse nuk i shohim, janë filma shumë të mirë, me arsye sepse pse janë tepër të gjata për të shpjeguar. Por fat keq po rrin në arkiv, pak të mirë që i kemi të ruajtur armin në arkiv. E vërteta është që këta filma shihen rrallë, pavarësisht se si gjeni konsiderohet ndër më magjiket. Po prisi u them se në gjithë filmat kemi punuar me shumë përkushtim, me shumë dashuri si gjithë kolegët. Në ato vite vështira madje kur edhe kostet e tyre ishin shpesh edhe minimale, shpesh kemi vënë nga vetja, që nga filmi parë Veza Rall, filmi kompozimi si Bushfaqe dhe Dje, fantazisti, pastaj më vonë ato të tjera të Lofov. Puna detajiste për realizimin e një filmi të shkurtër, 2 ose 3 minuta zgjat me muaj, e në varësi të teknikës mund të shkojë edhe një vit. Gjatësia e një filmi varet nga minutazhi dhe nga teknika që ti zgjedh për të realizuar. Se një film me vizatim mund të ndonjë kohë zgjat më të madhe, sepse do ulësh tavolinë të bësh vizatim me vizatimi. Filmi me kukulla ndoshta mund të jetë pak më i shkurtër, por prap ka rxhon një kohë para projektore për të bërë kukullat. Filmi me plasterin ndoshta është pak më i shpejtë.